Partit opozitare kanë paralajmëruar se nuk do të lejojnë zhvillimin e seancave derisa kryeministri i Kosovës Isa Mustafa të tërheqë në shkrimin e marrëveshjeve të arritura në Bruxelles. Këto parti, përveç bllokimit të seancave, janë duke shqyrtuar mundësinë e bojkotimit të mbledhjeve të kryesisë së kuvendit. Në lëvizjen vetëvendosje, thonë se deri nesër do të vendosin nëse do t'i përgjigjen pozitivisht ftesës për të marrë pjesë në mbledhje të kryesisë. Frashër Krasniqi, zëdhënës në këtë parti, thotë se në koordinim edhe me dy parti tjera opozitare do të vendosin se a do të marrin pjesë ose jo. E shefja grupit parlamentar të Nismës për Kosovën, Valdete Bajrami, nuk është në dieni nëse të hënën do të mblidhet kryesia kuvendit, e cila vendos për caktimin e seancave. Si pas saj, zakonisht ditën e premta da marrin njoftimin për mbledhje të kryesisë, mirë po deri tani, ata nuk kanë pranuar asnjë njoftim. E pyetur nëse opozita do të marrë pjesë në mbledhje të kryesisë, Bajrami thotë se për këtë do të dalin bashkë si opozite bashkuar me një qëndrim. E në anën tjetër, shefi grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci thotë se opozita e ka punën e saj, mirë po ai thotë se koalicioni qeverisës do t'i përmbahet agjendës së kuvendit. Grabovci ka bërë me dije se do të vazhdohet me thirrjen e seancave dhe shqyrtimin e ligjeve, sepse nëse ndodh që të bllokohet kuvendi, ai thotë se do të ketë bllokim të jetës institucionale, dhe kjo është e papranueshme. Ligji dhe rregulloria kuvendit janë shumë të qarta. Nuk besoj se opozita do ta bllokojë punën sepse tashmë ligjet do të jenë në shqyrtim. Prandaj besoj se do t'i kthehem normalitetit. Me rregullore kryetari e ka të drejtë ndërmarrjen e masave shtesë për krijimin e kushteve për zhvillimin normal të seancave plenare, ka thënë Grabovci. Tribuna Channel ka kontaktuar me shefin e kabinetit të kryekuvendarit Veseli, Blerim Latifin, i cili ka thënë se të hënën vendoset se kur do të mbahet mbledhja e kryesisë. Dy seancat e para për sesionin vjeshtor janë ndërprerë në mënyrë arbitrare nga ana e partive opozitare. Madje këto parti, edhe pse në fillim kërkuan raportimin e Mustafës në kuvend për marrëveshjet e arritura, ato në seancën e 22 shtatorit nuk lejuan kryeministrin e Kosovës për të raportuar, lidhur me marrëveshjet e 25 gushtit. Sigurimi i tij është pa ushtrim.